akkor éjjel a zon, a duhat már gyöngy. Ez így Grujecila stat zon, a dhe grujecila kaf miun për gjinë, nëse friksuat për fëmijën e saj, e ka halal me hongë Ramazanin, e pasta e kompenzën dit për dit. Mirë për gruja që është të zonë, edhe e që është përgjini, në shkëmve që ashtu tash jenë për jemi që të zonë, si vetë s'kam Ramazan. Në shkëmve që ashtu e mesjene. Ajo ka mundë si me qenë mujtë e parë shtatë zënis. Dhe sen se pëngon. Kje ma shumë ndikon, kur është mujtë e vënd shumë. Kur fëmija është ditë e funit, i javë të fund dhe ka nevoj për ushqim shumë. Ka nevoj për ushqim shumë, sepse tash është i plotë. E mungesa ushqime që merr gjatë ditës para çet rrezik për fëmijën. Po, për embrionin për frytin që kanë bark. Në çet kohë lejohet me prish. Po edhe në kësa raste. Nuk janë të nanonat të njëjtë. Dësa janë të forta dhe se marrin vesh hiç. Do s'fë marrësh kur gjunë. Sa s'pom pengon. A gjera. Po disa që janë pak më të liga, edhe dhëtë më du me gjithë një farlej zhjivje. Për shambull, me nejtë natën shumë qutë, se natën hanë, ditën flej. Të kurën ditën qutë, a flenë natën, po, natën s'hanë flenë, e në rrë, në Ramazan. Rritë tonë natën qutë, tonë ditën flejtë. Po. Ose flejtë dhe i ndrekë. Natën mërë langë edhe është qëmë shumë. Po, jetën gjallë për nanët që kanë fëmijë për gjini. Natën mërë langë e përdorë, njërë që ditën e pas tamel, me pas tamel për fëmijë bëllë. Pra të rësien nanët që janë me gji për fëmijë për gjini, apo që janë me barë, në Ramazan dhe të me dhanë hapsirë shumë asë minguës. Asë më s'ngarkua me punë, asë me iftarë, asë me sëfyrë, kur të me thave që kërësoria, të kështë sotë më shë me agjeru. Sa ma shumë ditë që më një agjeren, është për ty ma mirë. Pra je lullë, o të mirë rënë metë, shka në bëkën të rullë mjë, këtë thëtë nuk ban, se fëmija nuk ka mirë. Preshe më otër. Ase për të kanë fëmija s'ka gji me thithë. Preshe. Pra, më shme gjithë një për të gjithë, po. Shkurt e shkurt, o kësë, jo alë syfyrin për e sahabë. Po, që me bëhën, që kanë fa i shkretin, në kalëzëm. Shkurt e shkurt.